Në çdo qytet europian, kryesisht në sheshe të hapura, kemi parë dhe hasur artistë që zgjedhin të performojnë në rrugë. Kryesisht instrumentistë, por dhe këngëtarë, për arsye sa ekonomike dhe çështje pasioni, zgjedhin të ushtrojnë atë që din të bëjnë më mirë në jetë, artin. Këtë lloj tendence e kemi parë dhe në qytetin e Durrësit së fundmi. Artistë të ndryshëm, profesionistë, por dhe amatorë, zgjedhin që ndërsa ndodhen në qytet për ta vizituar atë, ushtrojnë artin e tyre. Adrianet ka fokusuar këtë shtetase të huaj, që në qetësinë e saj ka mbushur me tinguj sheshin përpara galerisë së qytetit. Krejtësisht vetëm, e zhytur në botën e saj artistike, ajo ushtrohet me një instrument tepër të veçantë. Pjesë e traditës së vendit të saj, ajo nuk flet se nga vjen dhe se çfarë bën për shkak të gjuhës, por muzika e saj flet shumë dhe shton kureshtjen e qytetarëve dhe vizitorëve të tjerë.